Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet, lavdrimet tona gjithmonë qofshin për Zotin, përshëndetjet tona më të mira me salate dhe selame. Ja dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij gjë në ditën e gjykimit. Të nderuar televizionistë dhe motra, ju përshëndes. Selamun alejkum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duke lutur Allahun xhalla shanu për pranimin e ibadetet tonë që i munduar t'i bëjmë gjatë kësaj dite të sotshme të këtij muaji të bereqetshëm të Ramazanit, në veçanti agjërimin tonë Allahu kabul e maqbul na bëft. Vazhdojmë me karavanin e Ramazanit edhe në këtë vit me mysafir të ndryshëm. Sonte mysafir në studion ton është profesor doktor Ajnis Sinani, kryetar i Kuvendit Bashkisë Islame të Republikës Kosovës dhe profesor në Fakultetin Studime Islame në Prishtinë. Përshëndetje, s'keni ardhur. Gjithashtu me neve sonte është edhe kryemari i Këshillit Bashkisë Islame në prezant, doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi, mirë s'keni ardhur. Mirë. Të nderuar të shikues, sonte do të bashkëbisedojmë me mysafirët e mi dhe të juaj rreth të kuptuarit e fesë, keqkuptimet që shpesh herë ndodhin dhe interpretimet e gabuara që shumë kush i mundohet t'i jep fesë duke mos qenë kompetent. Prandaj mysafirët tanë sonte do bashkëbisedojmë për këtë temë. Po që veni, të kuptuarit e fesë me vërtet është një temë mjaft e gjerë, mirë po ne do të ndalim më shumë ndoshta tek ato pikat të interpretimet e gabuara që njerëzit që nuk janë kompetent i japin fesë. Na herë dëgjojmë, na shpesh e kemi zonë muhabet për mjeksi kur kush nuk fol, a për fe çdo kush mundohet, madje edhe dikush që nuk ka fare informat, pra mundohen me dhënë interpretime qoftë në ajetet e Kuranit, qoftë në hadithet e pejgamberit. Edhe këto ditë po shohim gazetarë të ndryshëm komentojnë dhe bëjnë gjëra të ndryshme. Cili do të ishte pra ai fillimi juaj rreth kësaj teme? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Fillimisht e falenderoj Allahun të fuqishëm për gjitha të mira dhe mirësitë që na ka dhënë Allahu i fuqishëm, i cili na ka krijuar nga hiçi, na ka sjellë nga jo ekzistenca, na ka sjellë në ekzistencë dhe ne ka dhënë gjitha këto mirësi dhe begati, edhe në mënyrë të veçantë mendoj se duhet ta falenderojmë Allahun që fuqishëm, sidomos këtë periudhë e cila fatkeqësisht po zgjat goxha këtë kohë të pandemisë dhe ne kemi shumë për aty njerëzve të cilët edhe janë ndarë, një pjesë e tyre janë ndarë nga e kanë përfunduar jetën e tyre këtë dynjë. Kemi të tjerë të cilët janë në për spitale ose në për shtëpitë e tyre që po ballafaqohen me këtë pandemi dhe lutem Allahu që të fuqishëm që të shiroj këta të smur. Të vdekurit tanë Allah i mëshiroj, kurse neve të tjerët ne forcë dhe fuqi që inshallah të punojmë dhe të veprojmë ashtu si është razi Allahu i fuqishëm. E çoj salavate më të dashurit të Allahut Hazreti Muhammed alayhi salatu wasalam, familjes së tij, shokëve të tij të respektuar, të sahabëve dhe gjithë aty në besimtarëve dhe besimtare, të cilët e ndjekin dhe pasin rrugën e fesë islame. Unë duhet t'i përshëndes edhe televizionistit tonë të ndëruar, me përshëndetjen e bukur, me përshëndetjen e banorëve të xhenetit, me përshëndetjen që ne do ta përshëndesim neve masi të vendosim në xhenet, të na përshëndesin me laqet, kur na thënë selamu aleikum. Edhe unë i përshëndes këta televizionistë tonë të ndëruar, duke lutur Allahu gjithfuqishëm që mirësia, kënaqësia, rahmeti i tij të jetë prezant mesin tonë, mesin familjeve tonë dhe mesin e gjithë muslimanëve kudo që janë dhe gjendën ata. Unë më thonë vërtet pak, mos ta kërkoj pak edhe mirë kuptim nga televizionistit, sepse nga pak gjithë jemi prek prej këtij virusi. Dhe ky virus nuk ishte bash i lehtë, sepse po na lën nga pak edhe pasojë, por urojmë që sikur që thash, inshallah do Zoti sa më shpejt ta kalojmë këtë situatë e rëndë. Unë dua t'ju falenderoj edhe juve për ftesën që më keni bërë. Dhe jam i nderuar që jam në mesin e dy efendilerëve, dy hoxhallarëve, po edhe dy funksionarëve të Këshillit të Bashkisë Islame të Prizrenit, që kam bindjen se secili prej jush, po edhe ne, kudo që në ato funksione që kemi, mundohemi që t'japim mundin tonë
që inshallah të kryjmë këtë punë dhe këto gjëra që na janë besuar neve që dalim të kryjmë sa më mirë, që të jetë i kënaqur Allahu, pejgamberit e tij dhe inshallah dalim faqe bashkë edhe në këtë botë dhe në botën tjetër. Amin. Sigurisht se kjo jetë është jetë kalimtare dhe Allah gjithfuqishëm na ka nderuar neve, pa dyshim që na ka nderuar neve, që na ka bërë musliman. Na ka nderuar Allah gjithfuqishëm kur na ka dhënë Kur'anin famlart, i cili është libri i Zotit që dallohet nga gjitha librat e tjerë të Zotit. Na ka nderuar Allah gjithfuqishëm që na ka dhënë, na ka dërguar neve Hazreti Muhammedin alayhis salam, dhe si ne kemi shëmbëltyr për çdo gjë. Na ka nderuar neve me këtë fe që na ka bërë pjesë e ummetit më të zgjedhur, e ummetit të Muhammedit alayhis salam. Edhe prandaj ne edhe si musliman të thjesht, po edhe si hoxhallar, si njerëz të cilët e kemi studiuar dhe studiojmë këtë fe, sigurisht kemi përgjegjësi para njerëzve dhe mbi të gjitha kemi përgjegjësi para Allahut gjithfuqishëm. Pra, fen islam e kemi një amanet të cilën na ka lënë të parët tonë, ka dashur Allahu gjithfuqishëm që ky popull ynë me vetë dëshirë, me pëlqim, me dashuri të madhe, me pasion të madh, pasi që kuptoj që kjo fe është fe e vërtetë e Allahut, pra në mënyrë dërmuese me shumicë sa pranë fen islame, dhe fal një veprimit të urtë e të mençur e burror të parëve tanë, ne sot jemi musliman, jemi pjesë, kur që thash në fillim, pjesë e ummetit më të zgjedhur, e ummetit Hazreti Muhammedit alayhis salam. Pra ne kemi, na kanë lënë amanet këtë fe, këtë din, dhe ne kemi përgjegjësi para Allahut, po kemi përgjegjësi edhe para njerëzve tonë, po sigurisht duhet të jemi të vetëdijshëm se Islami në trojet tona është shumë i hershëm, nuk është i vonshëm, madje gjurmët e para të Islamit janë edhe para perandorisë osmane. Dhe prej fillimit, prej si kanë ardhur, si më thonë, gjurmët e para të Islamit në qiell, kur ne jetojmë, ne kemi qenë ajo që quhet në terminologjinë islame, gjithë ne e dimë, ehlus sunne wal jamaa. Do thotë jemi ehlus sunneti, jemi besimtar musliman që ndjekin dhe pasojnë e trasojnë rrugën e pejgamberit alayhis salam, rrugën që e trasojnë pjesa dërmuese e muslimanëve. Kur flasim për fen islame, do të kemi parasysh se ne po flasim për Kur'anin famlart dhe po flasim edhe për sunetin. Që të mos kam fjalën, do të mundohem të ndalem sa do pak në këto dy pika, në këto dy burime kryesore të shariatit të Islamit. Edhe kur flasim për Kur'anin, ne dim gjithë, e besojmë na si muslimanë se Kur'ani është fjalë e Zotit apo jo libri i Zotit. Por nuk e di se sa unë jam pra të më shumë që më sa mundemi të mundohemi të kuptojmë disa gjëra më mirë, më sa mundemi. Kur'ani, kur themi është libri i Zotit, është fjalë e Zotit, çka do thotë kjo? Kjo do thotë se Kur'ani vjen nga Zoti. Dhe pastaj dim fort mirë që Kur'ani ka qenë i shkruar në Lohi Mahfuz, në tabelën e ruajtur, në një kasafort të ruajtur, po shpreh me një fjalor pak më ndryshe. Do para zbritjes së Kur'anit ka qenë në Lohi Mahfuz. Aty ka qenë i shkruar. Pastaj Meleku Xhibril ka zbrit pejgamberin. Pastaj prej kësaj tabele, Lohi Mahfuz do thotë tabela e ruajtur. Shkoni edhe mërtimet që kemi fen islame ne nuk kemi të rastishme. Tabela është e ruajtur. Pastaj Kurani prej Lohi Mahfudhit deri në qiellin e dynjas, domethënë po flasim për faza se si ka ardhur Kurani, si ka zbritur, e ka sjellur Xhibrili. Xhibrili ai sa është meleku kryesor i Allahut. Dhe ka filluar muajin Ramazan. Po. Xhibrili, po si martohet Xhibrili ndryshe? Xhibril el-Amin, Xhibrili i besueshëm. Te kush i ka sjellur? Te ka sjellur te Hazreti Muhammed alayhis salam. E kush është Hazreti Muhammed alayhis salam? Është i dërguari i Zotit. Ashtu e kanë shkruar Elemin. Po, Muhammed el-Amin. Do thotë besueshmëri, besueshëm. Do thonë fillimi i Kuranit është se Kurani është për pjesë prej dijes së Zotit. Është fjalë e Zotit. Kurani vjen prej Zotit. Është ruajtur dhe ruhet në Lohi Mahfuz, apo është sjellur, është përcjellur përmes Xhibril el-Amin, Xhibrilit të besueshëm. Te kush është përcjellur? Te Muhammed el-Amin sallallahu alaihi wasallam, pra te Muhamedi i besueshëm. Pastaj pejgamberi sa, pasi që është qëndisur, është ngulitër në zemra atij, pasi ka mësuar përmendsh, mënyrë se si Zoti ja ka mësuar atij. Pastaj pejgamberi sa i ka lezuar shokëve të tij. Kush kanë qenë shokët e tij? Sahabët. Kush janë sahabët? Sahabët janë gjenerata më e mirë dhe më besueshme që njeh historia e njerëzimit.
sepse pejgamberi më i zgjedhur është Hazreti Muhamedi sallallahu dhe për faktin se ky ka qenë më i zgjedhur, edhe shokët e tij janë më të zgjedhur. Do thotë, pse po i përmendi këto? Po i përmendi sepse do të kemi parasysh se ekziston një lloj zinxhiri. Për Allahut fuqi. Po, për Allahut, domosdoshmë se si është bart Kurani. Ne do të flasim vetëm për Kur'anin, do të shojmë edhe për dije të tjera, edhe interpretime të tjera që kanë ndodhur. Çdo gjë në fenë sa me ka zinxhir. Ideja është e feja, prof. Tash domethënë po bëhet fjalë për të kuptuar të fesë. E feja i ka burimet e veta, e ka Kur'anin edhe Sunetin. Këto dy postulate, këto dy burime, pra i referohen apo gravitojnë tek Allahu fuqiplot. Kur'ani si fjalë e Allahut, edhe pejgamberi alayhi salam si dërguari i Allahut. Domethënë bëhet fjalë për dy të besueshëm. Po, unë dashur edhe pak te Kurani edhe pastaj do dalën edhe te Suneti. Po edhe për te Suneti kemi edhe gjëra tjera, edhe shkenca tjera. Dhe prandaj po duam të bëni hyrje që besimtarët tonë do ta kuptojnë se këtu gjërat nuk shkojnë kështu në shkelë shkon finisame. Kur gjë nuk është e rastësishme. Pra në këtë formë është përcjell Kurani prej pejgamberit te sahabët. Sahabët e kanë mësuar përmendsh apo jo? Sahabët kanë pastaj shok, kanë pas nxënës të tyre, pasues të tyre. Kush janë të tabinet? Tabinet janë gjenerata e dytë, domthonë gjenerata e mënyrë që ka ardhur pas sahabëve. Çka ka ndodhur? Ato fjalë që ka thonë pejgamberi sa. Sahabët e kanë rrit pejgamberin alayhis. Po, shokët e pejgamberit. I kanë besuar. Edhe kanë besuar. Po direkt. Patjetër, edhe kanë besuar. Tabinet janë gjenerata tjetër pas sahabëve. Domethënë nuk e kanë rrit pejgamberin alayhis salam, po kanë ardhur me sahabët. Po, gjenerata me sahabët, por për që nuk e kanë parë pejgamberin sa. Po edhe prandaj janë domethënë gjenerata e dytë, po themi kështu, ne. Tash çfarë ka ndodhur? Atë që ka thonë pejgamberi sa, ato që ka punuar ata, sahabët e kanë regjistruar edhe e kanë mësuar përmendësh. Dhe pastaj ata kanë dhënë edhe kontributin e tyre. Sahabët kanë dhënë, sepse sahabët kanë qenë njerëz e ditur, të mëdhej kanë qenë shumë, dhe gjitha këto njohuri kanë përcjellë pastaj te kush, te tabinet, te ata që kanë ardhur, që vinë mas tyre. Dhe prej tabinëve pastaj edhe tabinet i kanë mësuar përmendësh ato çfarë ka thonë pejgamberi sa, çfarë kanë thënë sahabët, edhe tabinet pastaj kanë dhënë kontributin e tyre në shpjegim dhe interpretim e këtyre burime të shariatit, dhe pastaj kanë përcjellë edhe gjenerata e tretë që është tabiin. Dhe kështu kanë filluar, kështu është vazhduar gjenerat pas gjenerate, si më thon shekull pas shekulli deri në ditët tona. Unë kam bërë një shkrim, e kam shkruar për mëdhëbën Hanefi, dhe aty kam përmendur se kjo ka ndodhur jo vetëm me Kur'anin. Kjo ka ndodhur, ky zinxhir i transmetimit e informimit ka ndodhur edhe me shkencën e hadithit. Fjalët e pejgamberit janë përcjellur gjenerat pas gjenerat, apo jo? Domethënë zinxhiri i ka hallkat e lidhura dhe nuk ka kputje të zinxhirit. Do thotë është fillohet me pejgamberin sa, vazhdon me shokët e tij pejgamberit, sahabët, me një vinë pastaj gjenerata tjetër që vjen me një tabinet, gjenerata e dytë, tabinet gjenerata e tretë, pastaj gjenerata e tetë e ka përcjellë gjenerata e katërt dhe deri në ditët tona ka ardhur pandaprej. Ideja është që këtë fe që sot na kemi, pra njohuritë mësimet e fesë islame, i kemi drejt për drejt prej burimit, në vargu zinxhiror, gjenerat pas gjenerate, brez pas brezi, deri tek ne që e kemi sot fenë islame. Ai kemi hafizat e Kuranit, që mëson përmendsh Kuranin. Hafizat e Kuranit e din emrat përmendesh. Hafizat që janë dalluar, e din emrin e hoxhës së tij, i cili ka mësuar, pastaj e hoxhës së tij, dhe kështu me radhë vazhdimisht do thotë në atë zinxhirin e tyre hallk pas hallke arrin deri te sahabët dhe deri te pejgamberi sa. Kemi shkencën e hadithit, kemi shkencën e fikut. Edhe shkencën e fikut ka ndodhur kjo. Unë kam bërë një shkrim modest për fikun Hanefi që fillova me tregue, dhe aty kam parë se si një dietar dhe jo vetëm një dietar, kemi shumë dietar të tjerë. Po, me ligje, për drejtën islame, për rregull. Lidhet me shariatin. Domethënë kemi besoj që fikun në rregull, ka mundsi ndoshta dikush sa se din, e drejta islame do thotë, rregullat e ndryshme që kemi, edhe tash edhe në shkencën këtë shkencë e drejtës islame, e fikut, e literaturës islame. Edhe këtu kemi zinxhirin. Sepse komentatuesi më i mirë Kur'an kush është? Hazreti Muhamedi sa. Pas Hazreti Muhamedit kush vjen? Gjenerata më e mirë është gjenerata e sahabëve. Pastaj vjen gjenerata e tabiinëve, gjenerata e dytë, vjen pastaj gjenerata e tabiinëve dhe kështu me radhë. Çfarë thotë Imam Ebu Hanifja? Imam Ebu Hanifja thotë kur është marrë me shpjegimin dhe interpretimin e gjërave në drejtën islame, thotë atë që ka thënë pejgamberi sa ajo është e padiskutueshme. Fjala e Allahut dhe fjala e pejgamberit për neve është liç, nuk diskutohet fare këtu. Fjala e shokëve të pejgamberit, edhe fjala e shokëve të pejgamberit është e pakapërcyeshme. Hazreti Ebu Hanifja thotë çfarë thotë? Thotë nëse ka thotë
një mendim të sahabëve, ajo është çështje kryme, sa është ijtihad, ajo ijtihadi po është më ka ixhma atë konsiderat. Mendim unanim, po. Domthon pajtohen ata ka rënë ide. Nëse ka të dy mendime të ndryshme prej sahabëve, thotë unë marr mendimin e parë apo dytin, por mos harrojmë se Banifja ka qenë mujtahid. Thotë pastaj nëse ka mendime të tjera, thot edhe nëse ka dy mendime të ndryshme ose tre mendime prej sahabëve, thot e marr njërin prej tyre, por nuk marr kurfar guximi që ti ka përcej, ti lën gjitha ti praktikisht këto mendime dhe ta mendimin tim, sepse sahabët kanë fadiletin e tyre nga si kanë qenë shokët e pejgamberit e sa kanë pasur këtë nder që Allah i ka dhuruar atyre. Dhe kanë qenë njerëz që kanë shoqëruar vazhdimisht pejgamberin sa. Dhe tash ka ndodhur. Thot pastaj kur vjen thot puna të tabinë, thot ata janë dietar, ata janë njerëz, ata janë burra, thot edhe unë, do thot rijalu wa nahnu rijal. Do thot Hazreti Banife nuk ka përcyer mendimin e sahabëve. Dhe po pse po përmendë këtë? Po përmendë këtë sepse këtu në fenë islame ne po mendojmë vetëm Kur'anin, jo vetëm Kur'ani, jo vetëm Suneti. Gjitha dije dhe shkencat që kemi neve, këto janë përcjell gjenerat pas gjenerate. Kanë filluar me pejgamberin e sa, janë përcjell të sahabës, kur që thash, të tabinet, pas e kështu me radhë dhe ne kanë ardhur deri në ditët tona. Prandaj kur flasim neve, edhe si besimtar, po edhe kur shohim disa të rinj ose njerëz të tjerë të cilët nuk i njohin këto gjëra, ka pasur edhe ka një farë tendencë e cila fatmirësisht është ka një zbeje, fatmirësisht po them, ka pas një tendencë sikur disa janë munduar çdo gjë ta fillojnë nga fillimi. Kjo shumë e rrezikshme është. Nuk mund të shkojnë, nuk mund ta hedhim poshtë kontributin e gjithë atyre kolosëve. Kur flasim ne interpretimin që bëjmë dijeve, shkencës islame, ne kemi interpretimin brenda asaj që quhet medhhebe, shkolla. Dhe njerëzit që nuk e njohin se çka është medhhebi, mendojnë se medhhebi është mendimi i një mujtahidi ose një dietari. Jo, unë shpesh këto e them studentëve në fakultet. Medhhebi është një shkollë aty ku ka dije të konsoliduar, është një dije e strukturuar është aty, nuk është dija e një dietari. Medhhebi Hanefi për shembull, nuk është mendimi, nuk është kontribut vetëm Imam Ebu Hanifës. Merit e Imam Ebu Hanifës është se Imam Ebu Hanife ka vendosur kornizën, ka vendosur menhegjin, metodologjin, ka vendosur kriteret të cilët duhet të respektohen në mënyrë që kipën pastaj fetvat. Mirë, po në kuadrat e medhhebit Hanefi është Imam Ebu Hanifja me shokët e tij, që ka qenë me shumë shoka pas kohën e vet, dhe pastaj brenda një periudhe prej 1400 vjet gati po bëhet, sepse medhhebi Hanefi është medhhebi shumë i hershëm është, 1300 vjet e sa po bëhet, brenda kësaj periudhe 1300 vjet. Kemi këtu ne kemi mira dietar, alima, njerëz që Zoti vetëm Allah e di se sa njerëz dhe alima kanë dhënë kontribut në medhhebin Hanefi. E njëjta gjë ka ndodhur me medhhebin Maliki, e njëjta gjë ka ndodhur me medhhebin Shafi. Prandaj kur vjen tash dikush dhe pastaj dalin disa njerëz flasin thënë Elul Hak. Elul Hak është Elus Sunne. Elul Hak nuk mund me qenë një grupacion i vogël. Elul Hak sepse asnjëherë haku nuk ka munguar për këtë ymeti. Vazhdimisht hakin e kanë përcjell ulemajët tonë, vazhdimisht kanë përcjell dietarët tonë. Haku ka filluar me zbritjen e Kuranit. Përmes pejgamberit asam është përcjell te sahabët, ky hak pastaj është përcjell te sahabët, për sahabët e tabiinet dhe kështu gjërat pas gjërate me ka ardhur deri në ditët tona. Këtu tash o xhefeni edhe tek ne, po zakonisht kemi dëgjuar në përbot, gjithandej ka për atyre që nuk e marrin as këtë medhheb, as atë medhheb tjetër. Dhe kanë ndodhur të përçamën mesin e muslimanëve, mesin e ehli sunetit. Çka po i thënë tyre la medhhebisa, do të thonë që nuk kanë kufër medhhebi. Edhe ky ndoshta është një farë rreziku në vetë që siç potencuohet edhe ju, e gjuajnë tërë këtë mund të hoxhallarët të atyre që i kanë themeluar medhhebet, qoftë Imam Ebu Hanife, qoftë Imam Maliku, qoftë Imam Shafiu, Imam Ahmed ibn Hanbali, tash dalin disa persona i tërë këtë mund, tërë këtë kontribut të tyre e hudhen dhe mundohen që me mendimet e tyre personale ndoshta të japin fetva dhe të dalin me gjëra që nuk janë afër këtyre medhhebeve. Shikoni, unë do të mundohem në këtë këtë emision sa mund me përquat mendim atë ide që kam menduar të përqoj përmes këtij emisioni. Këto pyetje që bëhet ju, kjo bëhet mendoj për mendimin tim nga padia bëhet kjo. Këtu mund të ketë arsye tjera. Këtu ka njerëz edhe që janë njerëz me vedi ose pa vedi bëjnë edhe gjëra të huaja. Sepse shikoni është absurde
me dalë neve me pretendua që jetojmë shekullin 21 ose shekullin sa jemi në 1400 shekullin 15 për vjera, po. Pas 1400 po, pas 1400 sa vjetë me dalë neve, tash me pretendua që ne e interpretojmë më mirë islamin se sa ata burra përpara që kanë qenë. Kjo është absurde. Kjo është para punës. Ka një gjë. Unë duhet të ndalem pak të puna e mujtehidit. Në pas nuk po lexoj hadithin sepse ndoshta na merr kohë, por do të mundohem ta parafrazoj. Në hadith na thuhet që mujtehidi kur ban mujtehidi është edim, është njeriu që ka arritur majat e dijes. Për me qenë mujtehid do të është autoritet për interpretimin e dispozitave të fesë për çështjet që shqetësojnë muslimanët në kohë. Edhe brenda një shekulli mund të kanë një apo dy ndoshta, edhe gjatë historisë same mujtehidet janë pak, mund të numërojmë ndoshta me dietarë spikator i kohës. Edhe tash kur mujtehidi dietari që ka arritur do të njeh shumë skenca, shumë dije. Tash ti mujtehidi kur bën ijtihad, çfarë është ijtihadi? Është përpjekja e tij intelektuale për të kuptuar tekstet e shariatit. Nëse në hadith thotë nëse ja qellon, thotë ka dy shpërblime. Nëse nuk ja qellon, ka një shpërblim. Me logjikën time shnosh, po të kishin pyet mua, mos kishte qenë ky hadith, unë kisha më thonë, nëse mujtehidi ja qellon, do duhet të shpërbejë dy fish. Nëse nuk ja qellon, do duhet të qortohej. Sepse po flasim për gjëra që janë në fe, nuk po flasim për gjëra të tjera. Po ja që këtu hadithi, Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na tregon neve dhe thotë se kur mujtehidi ja qellon, është shpërbler dy fish, kur nuk ja qellon, është shpërbler një fish, nuk qortohet. Dhe tash nëse ndalim mendojmë për shembull. Hajde le të mundohemi pak ta ulim edhe nivelin e një që jemi pak më të kapshëm. Do të thotë Ebu Hanife ka bërë ijtihad dhe në disa çështje ka qelluar, disa që ka qelluar. Kjo është pa diskutueshme kjo. Por puna është tash në cilat çështje ka qelluar Ebu Hanifja dhe cilat nuk ka qelluar. Qofse aty është ka ndodhur me gjitha mëdhëbet tjera, domethënë unë po flas mëdhëbet tjerë për ijtihad dhe mujtehid. Edhe tash ti për shembull, hajde po marrim po i vendosim, po i marrim katër mëdhëbet, po i vendosim tavolinë. Edhe po i shohim se çfarë kanë dhënë qëndrimet e tyre të ndryshme. Edhe po mundohemi tash hajde thona se cili është më afër të vërtetës. Qofse ne pozicionohemi, e marrim pavarësisht cili qëndrim e marrim. A jemi plotësisht sigurt neve që nuk e ka qelluar mëdhëbi Hanefi, por e ka qelluar mëdhëbi Shafi? Po pyetet dikush, po ta pyesim dikant i cili nuk do me marr mendimin e mëdhëbit Hanefi, po do me marr mendimin e mëdhëbit tjetër, po ta pyesim, a je i sigurt se nuk e ka qelluar mëdhëbi Hanefi, por e ka qelluar mëdhëbi Shafi? A je plotësisht i sigurt? Shohet pyetja. Kush mund të thonë që jam plotësisht i sigurt? Këtë plotësisht i sigurt, këto ka pas vetëm këtë drejtë ka pas vetëm pejgamberi sa. Mas pejgamberi ka vetëm çfarë ka? Ka ijtihad. Dhe përsa ka ijtihad, gjërat edhe mund të qellohen, edhe mos qellohen. Tash te dikush që thotë, por ne kemi drejt, thotë mos atë mos i marrin këto gjë. Jo, nuk është puna kështu. Është puna pak shumë më serioze se kjo. Puna se ku e ka qelluar Ebu Hanifja ose mëdhëbi Hanefi, në cilat çështje ka qelluar, edhe në cilat se ka qelluar, ne në këtë botë nuk mund të vendosim. Prandaj mujtehidët kur kanë bërë ijtihad, çfarë kanë thonë fjalën e fundit? Kanë thonë wallahu a'lam, ka thonë Allahu e di më së miri. Dhe kur do ta dimë neve cilat çështje ka qelluar mëdhëbi Hanefi dhe cilat çështje ka qelluar mëdhëbi Shafi, këto do ta dimë vetëm botën tjetër. Kur të ringjallim botën tjetër, Allahu gjithfuqishëm, në ato çështje ku e ka qelluar Ebu Hanifja, do ta shpërblej dy fish. Në ato kur nuk e ka qelluar, do ta shpërblej një fish. Prandaj tash këto tendencat tona për të thënë se ky se ka qelluar dhe ky e ka qelluar, kur ti nëse do të bëjmë përzgjedhje mes mendimeve të ndryshme të mëdhëve, kjo është relative, sepse ne nuk mund të flasim në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute ka fol vetëm pejgamberi sa se ka qenë do të thotë që i dërguar edhe ka fol me shpallje. Kurse pastaj gjitha interpretimet që kanë bërë dietarët janë brenda asaj që quhet që janë ato interpretime dhe ka mundësi kanë qelluar dhe si kanë qelluar. Tash dikush se thotë mund na pyes neve, po mirë, si ka mundësi për shembull unë ta pasoj Imam Ebu Hanifën, çdo gjë e pasoj me mëdhëbin Hanefi. Dhe edhe pse jam i bindur dhe di plotësisht se jo të gjitha çështjet e ka qelluar Imam Ebu Hanifi ose mëdhëbi Hanefi ose mëdhëbi Shafi, por nëse flasim për ato të tjera. A bën kështu a lejohet feni sa? Po, kjo lejohet. Vjen një student edhe vjen te Imam Shafiu. I thot Imam, thot o hoç, thot Imam e dim, dietari i madh domethënë i kohës.
Edhe thot, o imam, thot, këto fetfa që për jep ti, thot, a je plotësisht i sigurt që ti me këto fetfa ja qëllon në çdo gjë? Thot, jo, thot, unë nuk jam i sigurt. Thot, por unë mundohem, thot, për me qëllu, me kuptu se çfarë ka darë Zoti me thonë në një ajet koranor ose çfarë ka dashur me thonë pejgamberi në një hadith. Thot si, thot, ti nuk je i sigurt ato që po shpjegon këto edhe pastaj po pretendon, po kërkon prej neve me të pasuar ty. Thot, shiko, thot, po ta bëni pyetje, thot. Kur e falim namazin neve, falja namazit kërkon që përveç atyre para kushteve që kemi parasysh me namaz, një për atyre kushteve fardhëve që është edhe më drejtu ka kibla, apo sepse nuk pranohet namazi pa u drejtu ka kibla. A është e vërtetë? Thot, po, thot, kjo është e vërtetë. Thot, kur e falim namazin neve dhe jemi brenda Qabes, Qabën e kemi përpara, kthehemi ka kibla. A ka mundësi me gabu kiblën? Nuk ka mundësi, sepse ke Qabën përpara. Po qofse falim, thot, pak dalim jashtë Qabes, ose falim për ndonjë shtëpie, diku ka periferia Mekës ku është aty. Mundësia për me gabu drejtimin e Qabës, a ekziston kiblës? A ka ekziston një mundësi pak mundësia, rritet mundësia për me gabue. Po qofse ne kur falim, ne për shembull, që falim tash namazin, kur drejtohemi ka kibla, a jemi plotësisht sigurt se ja qëllojmë tamam kiblës? A jemi sigurt? Jo. Po kjo është një mision i pamundur, sepse la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Zoti nuk na ka ngarkuar ne për të mundësive tona. Çfarë kemi obligim ne? Ne kemi obligim me përdor gjitha mundësitë tona, me mundu me qëlluar se ka është kibla. Dhe pastaj në fund, edhe nëse se kemi qëlluar plotësisht 100%, namazin pranohet. Tash çka do të them me këto? Me këto do të them që obligim i mujtahidave, i dietarëve të ndaj, imamët tonë kanë qenë me shpjeguar ato, me shpjeguar, më mundu me kuptuar se çfarë kuptime ka dashur me thonë Zoti i Gjithfuqishëm në Kur'an ose pejgamberi në thonë të tij. Në ato gjëra prapë i kthejmë kësaj. Në ato gjëra që kanë qelluar ata, do të shpërblen dy fish. Në ato gjëra që kanë qelluar, pra nuk do të çortohen, por do të shpërblen. Mirë po, edhe një herë po përfis, të qëllimisht po përfis, ku e kanë qelluar këta? E ku se kanë qelluar këta, edhe qofse ne bëjmë përpjekjet tona janë relative. Prandaj kjo mënyrë, kjo tendencë, unë më mend edhe fakultet kur kemi qenë në zero më mend, profesori thoshte përmendi qëndrimet e 4 mëdhëve për një çështje. Edhe në fund se kemi ndaj çka është asi, el muhtar domo, ose es sahih, ose ato që mendosh ti, cili është mendimi më i qelluar. Po edhe ky qëndrim, edhe kjo është relative. Sepse po them, ne nuk kemi kush ta ka dhënë edhe këtë drejt për shembull me thonë se mëdhëbi Hanefis se ka qelluar dhe mëdhëbi tjetër ose mëdhëbi tjetër se ka qelluar mëdhëbi ynë. Jo, ne elusuneti thona 4 mëdhëbe që janë hak. Ai thonë kështu apo jo? Prandaj secili mëdhëb ne respektojmë. Po ne vetëm bëjmë thirrje që mos me filluar do thotë me marr me bë përzgjedhje atë që na pëlqen neve. Mund pëlqen diçka prej mëdhëbit Hanefi shkoj e përzgjedh, shkoj marr pastaj diçka tjetër prej mëdhëbit Shafi. Po jo, dikush thotë jo, unë thotë s'po bëj këto nga qefi, po mbas të argumentit. Ka mundësi dikush prej neve me qenë ndije më të fortë se Imam Ebu Hanifja, se Imam Shafiu. Kemi arrit neve që si kemi arrit deri në atë shkallë, na lejohet neve, sepse atje ne jemi mujtahid. Edhe Imam Ebu Hanifa është mujtahid, dhe i thonë do të thosh Imam Ebu Hanifa thonë Imam Ebu Hanifa ti je imam, ti je respektuar, po ti je mujtahid, edhe unë jam mujtahid. Nëse flasim për mujtahid, nëse ka mujtahid të tillë bota muslimane, edhe me sa di nuk ka të tillë, sepse dietarët më të vetë botën muslimane nuk pretendojnë me zonë ose më krahasu me Imam Ebu Hanifa, Imam Malikun, Imam Shafiun, kurse nëse flasim për nivelin tonë, çfarë jemi neve këtu, që mund të kemi dallime kështu të vogla, atëherë neve nuk na më të tjetër përveç se të pasojmë interpretimin e tyre. Unë mendoj që këtu jemi qartë. Kurse kjo pastaj, sikur që thash më herët, kjo puna që haku ka qenë është dhe do të jetë gjithmonë mesin e tonë, mesin e dietarëve, sepse pejgamberi thot në një hadith, edhe pse thuhet që hadithi është i dobët, po ka edhe pastaj edhe rivajet e tjera disa pasi kanë thonë edhe që është edhe sahih. Çfarë thot pejgamberi? Thot la tajtami ummati ala dalale. Në aspektin kuptimor, pejgamberi thot ummeti im, na po flasim për ummetin. Thot ummeti im thot kur nuk kam kamera ujdi, nuk kam pajtuar në s'kam shumë gabim. Dhe tash dikush thot po jo, thot pejgamberi ka dashur me thonë me këta, sepse i kemi edhe hadithin ku thotë që kanë muslimanët kanë metet e ndryshme, kanë për çak, kanë mundan grupe të këtu me radhë. Dhe tash janë thot jo, po ka muslimanë sot që janë elul hak, po jo gjithë muslimanët. Ishte më herët ka qenë një havariç ka qenë, jo dini havariçës kush janë. Havariç ata janë të cilët kanë dalë kundra interpretime, kundra sahabëve dhe këtu me radhë, dhe e takoni shokun e vet.
Kur të takon shokun e vet thot selam aleikum o vëlla musliman. Havari bëhet. Aleikum selam, ky njeri ishte njeri i mençur, i urtur, i formuar ky njeri tjetër. Thot vetëm unë dhe ti do të hyjmë në xhenet. Ky ndalet të mendon. Thot vetëm unë dhe ti do të hyjmë në xhenet, po. Thot faleminderit, thot nuk kam nevojë për këtë xhenet. Nuk kam nevojë për xhenetin tënd. Thot sepse unë e di që xheneti i Allahut është ai i cili është i gjerë sa është hapësia mes tokës së qiellit. A jemi të qartë? Do thot tash ti na kanë dalë, ka qenë më herët se ka pas një tendencë, filon hoxha në botën arabe, në botën muslimane, me një numër xhamatësh, qoftë aty me 1000, 2000, 10000, pak për rëndësi ka shifra, dhe tash ti ata njerëz që pajtohen me interpretimet dhe shpjegimet e tyre, ai thotë këtë na jemi të shpëtuar. Atë për çfarë po flasim neve? Po flasim për xhenetin e Allahut, i cili është aty do të hyjmë gjithë neve, gjithë ata që thënë la ilaha illallah Muhammed rasulullah, pa i mohuar ato gjërat që postulatet islame, dihet kur ta nxjerr për islame, apo sa pasë domosdoshmë dalim këtu bëjmë hajgare me këta. Kështu që kjo gjë unë mendoj që është shumë e rrezikshme. Nuk është feja islame është interpretuar në çdo kohë nga dietar dhe alimat e muslimanëve e këtij ummeti, dhe unë mendoj që dietarët tonë në çdo kohë e kanë kryer këtë obligim me ndershmëri. Këto që i përmendëm që fillimet vërtet i hasëm në ditët e sotshme, mirë po, Orhan Efendi, ajo që tha profi Ajni, pra neve nëse marrim historinë islame do të vërejmë se pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pas sahabëve, shokëve të tij që përmendi shumë i profi Ajni, pra neve shohim që pas vdekjes së sahabëve, shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm se fillojnë ato përçarjet mesin e xhamatit, mesin e ummetit, a thu tërë këto kanë ndodhur prej asaj kohe dhe vazhdojnë të jenë sot e kësaj dite si keqkuptimi i fesë, nuk kanë kuptuar ajetet, nuk kanë kuptuar hadithet, madje ka pas për tyre që nuk janë marrë, përmendi profi Ajni, pra nuk janë marrë me hoxhallar, nuk janë marrë me mujtehida, po janë mundu vetë me kokë vetë. Pse më mengu filon hoxha, unë vetë do më komentu ajetin ose vetë do më komentu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Profin e ndëgjova me vëmendje dhe mirë, në përgjithësi na dha një uvertyrë rreth ardhjes në mënyrë lineare mbi gjithë atë fesë, kuptuarit fesë deri tek ne. Nuk bëhet fjalë linja fesë islame siç mund të lindin partitë politike sot, se dikush mendon që tek ne ka ardhur feja islame ashtu siç lind një formacion politik ose kulturor, ku ta di. Jo. Aty para bëhet fjalë për një fe, për mësime islame, të cilat rrjedhin drejt për drejt prej kohës së pejgamberit alayhis salam dhe që janë transmetuar brez pas brezi. Ndërsa pejgamberi alayhis salam ka qenë i dërguari i Allahut. Ati ka ardhur shpallja, i ka ardhur Kur'ani. Kur'ani është fjala e Allahut fuqiplot. Pra ngjizja e mësimeve të fesë islame bëhet drejt për drejt te gjenerata e parë tek pejgamberi alayhis salam, tek shokët e tij. Por është shumë e rëndësishme që të trajtojmë pak, e di që kjo çështje kërkon edhe minutazh më të madhe, ama të kuptuar të fesë është shumë i rëndësishëm në kohën tonë. Mundohemi na pak ta zbresim çështjen në realitetin praktik që ne po jetojmë. Unë kur nuk e harroj kur një plak me një rast më pa thonë, bile kemi qenë me një od, ashtu me një tubim fetar, edhe po më thotë, o hoxh bre, me kallzoni bre burra, jemi të falë që shduhet as jemi të falë. Tha, do për na thënë, ju që i vëni duart nën këthinz gjatë namazit, e keni prish namazin, s'keni namaz. Ju që nuk i prekni vesht me rastin e tekbirit fillestar, s'keni namaz. Tha, bilet, jemi falë që jemi falë deri tash, na tregoni nëse s'është, po kthehemi krejt ashtu. E unë u pata mundu që spaku t'i ofroj një qetësim atij plakit për këtë breng që e kishte. Se me të vërtet, tash edhe në popullin tonë, po gjithmonë pas gjeneratës parë, pas fillimit shekullit dytë, po themi ashtu më mirë me thonë hijri, sipas kalendarit islam, kanë filluar ato divergjencat, ato mos pajtimet në atë periudhën e kodifikimit të shkencave islame, dhe thuajse ato divergjenca, mos pajtime kanë ardhur deri në ditët e sotshme. Por e keqja më e madhe është kur fen e marrin në dorë për ta sqaruar, për ta interpretuar ata të cilët janë kompetent.
Na kur njës kemi pas as 4 medheba që i përmendi Profania, Imam Ebu Hanife, Shafiu, Maliku, Hambeli, s'kan pas ato plasaritje, edhe pse për një çështje të caktuar nuk janë pajtu, nuk po bëhet fjalë për çështjet bazike të fesë, ato që janë al-aslije, al-i'tiqadat, ato që janë besimore. Të gjithë kanë qenë unik. Në të gjëra që janë të besimit, që lidhen me themelet e fesë, ata kanë qenë unik. Por kur bëhet fjalë për ato al-far'ije që janë dytësore, e që as nuk shtin të fe, e as nuk nxjerrin për fesë, aty ka pas dallime, divergjenca. Por e keqja është që këto dallime të lehta të fesë, këto dallime të vogla, shpesh herë tek ne po bëhen sherr për përçarje të mëdha, për përçarje të thella, siç thash, për shembull, ai lidhet duart mbi kthinjze në kthinjze. Fare nuk çon pesh në prishjen ose në rreqjen e namazit. Namazi është i pranueshëm. Mirë, po ja dikush për keq përdor këto. Edhe po i thot një plakët ti që i ke duart nën kthinjze gjatë namazit, nuk i namaz sepse për x arsye që të respektuar një hadith pejgamberit alayhis salam e ku ta di. Këtu po plas sherrri, këtu po ndodh e keqja. Se njerëzit jo kompetent po interpretojnë fen. Kërkom nuk ndodh. Në kohën e Hazreti Omerit po marr një rast interesant që më ka bërë përshtypje personalisht edhe e kum patë tek dietarë që e marrën si rast. Para mendo sahabi pejgamberit alayhis salam, në kohë të sahabëve nuk kanë qenë interpretues të fesë kush ka dashur. Ata kanë mbrojtur pejgamberin alayhis salam, po se ka pas Allahu që ka dhënë aftësinë aty me interpretu fen. Gjithsesi cilët kanë qenë kibaru min as-sahabe, që kanë qenë të mëdhenjt e sahabëve, shokëve të pejgamberit alayhis salam, që i kanë diskutuar problematikat e dinjit të fesë. Jo secili prej sahabëve. E kemi khulafaur rashidinët, e kemi Hazreti Abu Bekrin, Omerin, Osmanin, Hazreti Alin radhiyallahu ta'ala anhum. E kemi Ubej bin Ka'b, e kemi Abdullah bin Mas'udin, e kemi Ebu Musa el-Ash'arin. Tash disa prej sahabëve mund bëhen 10 vjet. Mund bëhen 10 vjet. Kanë qenë autoritet për interpretimin e çështjeve të fesë, në mënyrë që ta ruajmë atë interpretimin autentik prej pejgamberit alayhis salam e për ta transmetuar brez pas brezi. Donë shok në zveti, shok të pejgamberit kanë pyetur njërin tjetrin. Patjetër, nuk ka mundur gjithsesi të jep fetva për një çështje të caktuar siç ndodh këtu te na, as hoj nuk është madje. E ka lexuar në ilmi halç aty, e kanë dëgjuar një hadith, një ajet prej një hoxhe, dhe tash jep drejt me interpretu fen. Edhe ja vë pikën e fundit, thotë. Çështo është edhe s'ka ndryshe. Në kohën e Hazreti Omerit ka ndodhur me Kudame bin Mad'un, një sahabi, shok i pejgamberit alayhis salam. Tash ai nuk kishte arrit me pas njohuri për krejt Kur'anin. Nuk e dinte që ka ardhur një ajet i fundit, se dini fazat e ndalimit të alkoolit kanë ndodhur në 4 faza. S'ka ndodhur më një herë. Kjo është pak histori tjetër, që mos sa egzagjeroj këtu. Nuk e dinte ajetin innamal khamru wal maisiru deri në fund, që alkooli, bigjozi, hudhja shigjetet për falli janë rijsum min amali shejtan fashtanibuhu, që ka thënë Allah. Janë vepra të shejtanit dhe largoni prej tyre, është bo haram. Por ky Kudame bin Mad'un, duke komentuar një ajet Kur'an të kaptinës Maide, jep drejt që me leju edhe alkoholin. Tash duke mungu informacioni për shkak të rrethonave të kohës, s'ka pasur mundësi ta lexoj Kur'anin. Madje i ka pak apo fare, nuk i ka që drejt për drejt bisedoj me pejgamberin alayhis salam. Edhe arrin me dhon kur i bjen vesh Hazreti Omerit. Atëherë e trajtojnë këtë rast, e thirrin përgjegjësi se pse e ka thonë një gjë të tillë. A ke ditë argumentin që është ndalur? Bëj fjalë se ka thonë nga padia. Domethënë ka dhënë interpretim të gabuar nga padia. E atëherë Hazreti Omer radiallahu ta'ala anhu, si khalifi i muslimanëve, si kryetari i shtetit, mori vendim e kanë rreh me 80 kamxhik Kudame bin Mad'un për shkak të këtij interpretimit gabuar. Që u bë dhe dikon një mollë sherrri në mes atyre që e patën dëgjuar këtë interpretim. Çka po dua të them? Është shumë me rëndësi që fen, ashtu siç ka thonë Allahu në Kur'an, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Xhamati nuk guxon fen me kuptu, me marr për gjithë secilit.
As nuk guxojnë ata me avu pikën çështjeve që ata I mendojnë se ku ta di kanë sipas tyre veç ashtu është as ka tjetër. Teoria fetare nuk mrrinhet brenda ditës brenda natës. Unë e di kom pas edhe kolegë për shembull gjatë kohës të studimeve kanë qenë juridik. Nëse shosh materien juridike gjatë kohës së fakultetit, asgjë nuk mësohet për atyre që janë kret praktike në gjykata që punohet. Pa dije ku ta di. Po çka mësohet? Mësohet teori juridike. Çka mësohet në fakultet? Studimeve islame, mësohet teori fetare islame, mësohet doktrina. Merren ato principet bazë, merret botkuptimi, frymëzimi. E pastaj edhe njeriu e ka atë bagazhin e vet për të interpretuar çështjet e fesë. Po nuk mundet dot ta arrijë këtë dikush që vetëm në ilmi hal e ka lexuar apo ka dëgjuar ndonjë mesele për akselit imam, dhe që më pasaj ta interpretoj fen. Ai mundet me thonë dikuj o burr, beson Zotin. Në të gjanat këtë tjesa që janë. Po së mundet më lëshu në çështjet thella të fesë, si që janë çështjet meselet e bazike të akaidit, të besimit që lidhen me Allahun fuqiplot, ose për ato imësirat që I përmendi profi, që janë fushë e ijtihadit, përpjekjeve të dietare më eminent kohës. Madje edhe dietarët më eminent kohës nuk kanë guxim me vendos në vetanake për e çështje. Është kolegji I dietarëve të fushës. Tash nuk e kemi na vetëm një disiplinë në kuadër të doktrinës së fesë islame, kemi disa fusha. Është fusha kaidit, është fusha tefsirit, është fusha fikut, është fusha e hadithit, është fusha e usuli fikhut. Kreta këto secili prej këndvështrimit vetë që është në fushë mund ta jep sikur ai kolegji I mjekëve, kolegjiumi I mjekëve për një rast delikat që japën mendimin, edhe ekziston ideja që mbase mund t'ja cancelu konceptet më të mirë. Pra është çështje e kompetentëve interpretimi I fesë dhe shpjegimi I saj. Mëse vërtet ajo që thot, pra dhe bët lidhshmërinë me profin Aini. Profi Aini, do të dalim pak tek ato pasojat që neve në përgjithësi shoqëria ummeti mund t'i pësojnë nga këto keq interpretime të njerëzve që nuk janë kompetent dhe që bëjnë interpretime, komentime të fjalëve të Zotit, po edhe të fjalëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, cilat mund të jenë ato pasoje në mesin e njerëzve më pas. Shkoni, këtu unë mendoj nuk kemi të bëjmë vetëm me xhamat thjesht. Kemi edhe tendenca prej hoxhallarëve të caktuar, ndryshëm. Unë po flas në nivel të botës islame po flas, sepse ajo që ndodh atje reflektohet, tash jetojmë në kohën e internetit, mund gjithë ne përcjellim ato që ndodhen në botën muslimane. Edhe zhvillimet që ndodhen atje pastaj kanë impakt edhe në hapësirat tona. Po ndëgjoj këto për shembull, një herë po ndëgjoj hoxha po I bën thirrje xhamatit, po thotë xhamat po lërini me dhëbët, kapuni për Kur'anin dhe Sunetin. Në rregull. Po vjen mua një xhamat tjetër, atë kohës kur isha imam xhami. Po më thotë hoqë që ato, urhanë fendi që ato që përmendat ju, që ajo një farë lloj hutije që është mbjellë në mesën e xhamatit. Hoqë thotë, si të ta fali namazin. Unë I tham, baba ju të është falë namaz, ka falë namaz, po, gjyshi të ka falë namaz, po. Si janë falur ata? Falu lirish si janë falë ata. A kanë qenë ata në rregull? Kështu është pyetja. Nëse themi që për 500-600 vjet e ma shumë nuk kemi qenë rregull ne që përkasim me dhebet Hanefi, atëherë I bie që edhe me dhebet Hanefi që thashtë që 1300 sa vjet ka me dhebet Hanefi që është bërë, edhe që ose pak ta përdorim matematikën që t'jeni pak më të kafshëm për xhamatin, që ose sot kemi dikund afër 2 miliard musliman dhe kemi 4 medhhebe që pason bota muslimane sunite, edhe që ose ndajmë një ndarje do të ishin ka 500 milion rafërsisht. Duke pas parasysh që medhhebi Hanefi ka dikund më shumë, është më I përhapur në botën islame, atëherë bie që një 700-800 milion musliman janë kuadrat e medhhebi Hanefi. Një logjikë është ndosh. Që kanë njerë na po hupim logjikën, nëse po përdorim logjikën. Nuk ka nevojë shumë më koni mend, që është shumë I ditur. A ka mundësi 700-800 milion musliman medhhebi Hanefi me qenë në rrugë të gabuar?
A ka mundësi edhe 400-500 se janë aty medhhebet shafi me qenë gabuar. Ne përflasim për gjitha medhhebet, jemi qartë. Sepse unë thash fillim, thash interpretimi i fesë tek neve është bërë brenda shkollave juridike që quhen medhhebet. Tash ti del filani thot ne thot po falemi ose stadion mbas Kuranit dhe Sunetit. Unë pak në formë sarkaze thëshëm për ne medhhebeve që jemi. Mos po i referohem me ndonjë libër tjetër përveç Kuranit. Tash se s'po do më ofendoj i tartë librave të tjerë. Talmudin nuk e kemi referencë neve. Hanefit, as Shafit, as ato librat aty që kanë Kine, ata hindust atje. E kemi Kur'anin dhe Sunetin. Gjitha medhhebet e kanë referencë Kur'anin dhe Sunetin. A është apo jo? Ku janë bazuar imamat tanë, ku janë bazuar xhallarët tanë, dietarët tanë, mujtehidat tanë, ku janë këta? Sepse përndryshe i del ajo që ato që fillova unë këtë emision, del që zinxhiri është kputër, ka kputit të zinxhirit. Këta që janë kundra medhhebeve fillon punë e pejgamberit ka pa aty, pastaj bën një kërcim një 5-600 vjet fare nuk ka dietar bota muslimane. Shkon e kapën aty një 2-3 dietar, prap ka kputje, edhe një 500 vjet tjera dhe vjen pastaj edhe 4-5 dietar kohëson. Ne po flasim mbas asaj që e dim, mbas asaj që ne ka mësuar Hazreti Muhamedi sa, ne po i them atë që ka thënë pejgamberi sa, se Allahu asnjë kohë nuk e lë pa mustahid. Pa mujtehid edhe mujaddida që janë ata që e ruajnë fenë islame. Tash ta dietar musliman kanë dhënë mendime ndryshme. Kanë thonë ka mundësi me qenë një person, po ka mundësi me qenë edhe një grup dietarësh. Cila do qoftë e para, qoftë e dyta, është më rëndësi që në çdo kohë ka qenë sikur që thosh me hak ka qenë mesin tonë. Prandaj kjo tendenca, kjo thirrje është shumë naive. Me thonë vërtet kjo është çështja për mua, ti thomi neve besimtarë thonë mos ju referoni me dhëbeve, po hajde të kapim për Kur'anin dhe Sunetin. Po gjitha medhhebet janë ndërtuar mbi Kur'anin dhe Sunetin. Por këtu ne po flasim për interpretime të ndryshme. Interpretimet e ndryshme në fenë islame janë një pasuri, janë një begati. Dhe këto interpretime të ndryshme janë brenda asaj që quhet vullneti i Allahut. Allah gjithfuqishëm ka dashur të ketë interpretime dhe shpjegime të ndryshme. Për shembull, ne e dimë fort mirë se ka ajete kuranore. Kurani si i tërë është fjalë e Allahut. Çdo ajet është fjalë e Zotit. Jo çdo ajet, po çdo fjalë është fjalë e Zotit në Kur'an. Çdo ajet, edhe fjalët, edhe çdo harf, edhe çdo shkronjë është prej Zotit. Dhe tash ka ajete kuranore ku një ajet kuranor ka më shumë se një kuptim. Po kush ka thënë këtë? Ka thënë Allah gjithfuqishëm. Po Allah se ka ditur që pas nesër do të vinë dietarët e ummetit të Hazreti Muhamedit sa do të bëjnë shpjegime të interpretime të ndryshme. Allah ka dijen absolute, apo jo? Do thotë kjo ka qenë brenda vullnetit të Allahut. Kemi një rast që shpeshherë i referohemi në këtë. Në kohën e dim fort mirë, vitin e 5 ka ndodhur, apo jo, pas hijretit kur ka qenë aty, te kur ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadukum salatul asr ila fi bani Qurayza. Kur pejgamberi i urdhëroi sahabët historia nuk po na histori. Ne fal namazin e qindis. Mos ta fal për vetë Beni Qurayza, ishte në Fis. Ishte jashtë Medinës. Distanca mes atij vendit dhe Medinës nuk ishte afërt. Dhe pejgamberi e ka ditur, sigurisht e ka ditur që sahabët duke përgatitur për me shkuar deri atje, se thot mos e falni thot namazin e qindis, veç se kur keni Beni Qurayza. Gjatë kohës muslimanët u nisën për me shkuar te ai vendi, jashtë Medinës ishte, dhe gjatë rrugës duke ecur hyri koha e namazit të qindis. Dhe çfarë ndodhi? Tash sahabët thonë ta falim namazin. Një pjesë sahabe, një pjesë thonë jo, thonë pejgamberi ka thotë mos e falim në namazin e qindis veç se kur të arrim atje. Një pjesë tjetër çfarë tha? Tha jo, thonë se ka hi koha, kemi për obligim me fal namazin kohën e vet është farz kjo. Dhe sahabët një pjesë e fali namazin i qindis e fali në rrugë, e fali kohën e vet, një pjesë e ka falë mbas i ka mbërnjë atje në Beni Qurayza, mirë po mbas i ka perëndu dielli. Do thotë e ka falë mas kohës vet. Nuk lejohet namazi më fal mas kohës vet, me po këta e morën fjalë për fjalë e morën fjalën e pejgamberit. Domthonë nuk po kur pjesa tjetër mori boni ta'wil, boni interpretim. Than pejgamberi nuk ka pasur për qëllim, me na thonë që mos ta falim, ka pasur për qëllim që ne të përshpejtoj. Dhe rregull u bën, do thonë ishin dy interpretime ndryshme. Edhe i këmbime namazin, që namazi është shtylla e fesë. Kur u kthyen te Resulullah, çfarë i thanë? I thanë ja Resulullah, thanë me neve ndodhi kështu. Sallallahu alaihi wasallam pejgamberi çfarë tha? Tha keni vepruar edhe ju mirë. Tash kjo çfarë do thotë kjo? Kjo do të shembujt pafund. Gjitha këto tregojnë se brenda botës muslimane ka interpretime të ndryshme. Por tash kur themi ne ka interpretime të ndryshme, kjo do thotë se tash këtu ka anarki. Jo, këtu ka kritere.
Këtu ka metodologji, ka menej. Shikoni, kur dojmë ne me bë një punim shkencor, një punim shkencor, apo një punim thjesht me bë shkencor. Kur dojmë me bë një punim diplome, kur dojmë të shkojmë një vepër shkencore, ka kritere shkencore cilat neve duhet i referomi. A kështu apo jo? Tash nuk më për shkak unë duhet me bë një libër me shkruajt aty ose me shkruaj mbrej diku ndonjë doktoraturë, më thonë shiko, unë këto gjitha kriteret që keni vendosur ju, unë nuk i pranoj këto, po unë do të vendosë rregulla të reja. Kur ecim rrugës në për autostradë, kemi shenjat e sinjalizimit, apo kemi edhe për shkak shpejtësia. Çfarë shpejtësi tu tash nuk mund për shkak unë vetë më dal aty me thonë shiko gjitha këto rregulla që këto nuk pajtohen me këto, do të vendosë rregulla të reja. Jo, në fenë islame ulemaja, dietarët, të cilët janë bazuar në frymën e Kuranit dhe Sunetit, dhe është më thënë shkenca tjetër quhet shkenca usulul fikut, përse ne mund të flasim sa doni. Do thotë gjitha këto janë kritere shkencore dhe vetëm pas këtyre kritere shkencore, sikurse kur bëjmë vepra të ndryshme, kur shkruajmë libra të ndryshëm, që i referohemi, kemi kritere që patjetër duhet ti respektojmë. Përndryshe nuk kalon libri ynë ose punimi shkencor, edhe këtu nuk mund të për shembull, këtu nuk është hajgare kjo punë. Nuk është secili për shembull, unë lexova një shkrim, një përkthim, ka kohë që po më thon vërtetën, jo në kuptime e po mundon. Megjithatë, mund të them deri diku po mundon, si ka mundësi njerëzit të cilët gjërat më elementare nuk i dinë. Edhe merr guzime pastaj shajnë, ofendojnë, ja akuzojnë hoxhallarat, ja akuzojnë pastaj edhe dietarët e umetit. E bien pikpyetje gjithë atë pasuri kolosale. Atë që thash unë që dietarët e këtij umeti e kanë kryer me ndeshmërinë më të madhe, kanë kryer misionet e tyre që i kanë ngarkuar Allahu Gjithfuqishëm. Sepse aty thoshte tash me një farko jemi në një kohë pa kohë, mund të themi. Ka filluar ajo mënyra tradicionale e marrjes së mësimit. Mënyra tradicionale ka qenë ajo kur unë ulem para mësuesit, para hoxhës, para dietarit, para profesorit. Tash kemi filluar një kohë e Facebookut. Edhe tash domosdoshmë hoxha po pozonsohet me Google. Hyn aty në Google, e merr atë nuk e di, e merr një ajet kuranor, që e nxjerr prej kontekstit, e merr një hadith që e nxjerr prej kontekstit, shkon aty në thotë jo pejgamberi, kjo mënyrë e faljes është me sunet, kjo nuk është. Jo, të gjitha mënyrat që falen me dhëpet që i kanë brenda sunetit. Por kanë argumente të ndryshme, sepse ka forma të ndryshme të faljes të cilat i ka praktikuar edhe vetë Resulullahi. Dhe tash çka ndodh, ai nuk e merr për shkak interpretimet që kanë bërë dietarët e këtyre, shkon e merr aty prej Google-s, edhe tash domethënë tash po zëvendësohet Google apo na bot neve dietari i kohës. Nuk kanë as njohuritë elementare, nuk janë ulur në përbanka, sepse shiko për a mund për shembull sot një pyetje unë t'ja bëj juve. A mund dalim tash mas emisionit unë ta veshë një bluzë të bardhë, edhe shkoj në spital, ty aty brenda ti thon, ju lutem zotëri, unë kam marrë këtu për ta operuar dikant. Pyetja e parë që të bën, do të them falni, kush jeni ju? Jo si person si jam. Më falni thotë, çfarë shkolle ke mbaruar? Kam lexuar. Ne gjithmonë ditë për gjëra ndryshme. A kam unë farë drejtë? Do të thonë se sa kush do të më jepte mua të drejtën unë me shku atje me operuar njerëz për faktin se unë kam lexuar sa gjëra mjekësi. Dhe kjo po ndodh fenisame. Ai zotnia thotë unë kam lexuar, por zotëri kjo punë nuk është me lexime. Këto gjëra janë me studime. Mandaj janë disa gjëra edhe për te studime që i bëjmë neve. Janë disa gjëra që ne deri diku arrim edhe dorëzohemi, sepse gjithmonë përmi dietar ka dietar, përmi njerëz të ditur dhe kemi na edhe këtu sikurse në burimet e sheriatit që kemi klasifikimin që bëjmë aty. Ka hierarki. Është Kurani, pastaj vjen Suneti. Nuk mund të dalë Suneti në përpara Kuranit. Nuk mund të dalë fjala e pejgamberit para fjalës së Allahut. Vjen është Kurani, është Suneti, është ixhmai, është kiasi këto burime që kemi neve. Po edhe ndije, edhe tek dietar, edhe ndije ka hierarki. Nuk mund për shkak tash neve në këtë kohë tash secili prej nesh më thonë që jemi një Ebu Hanife. Nuk ndodh kjo. Nuk mund me pretenduar në kohën e sahabeve kemi pas një numër shumë të vogël të sahabëve që janë marrë me interpretime dhe shpjegime e këtyre gjërave. Pastaj tregohet që Hazreti Omeri nuk i ka lejuar sahabët e mëdhenj mu largu prej Medinës. Pse? Sepse kur ka pas për çështje fesë, ka pas atë këshillën e vet, në cilët i kanë plishnuar gjëra. Hazreti Omeri, sahabi i dytë, domethënë për shove krahi më i pejgamberit e sa. Ebu Bekri krahi i djathtë, ky krahi më ka pretenduar në gjithë përfshirje. Edhe pse ka dhënë kontribut, domethënë si më thon kolosal ka dhënë në interpretimin e gjërave. Pastaj Hazreti Omeri ka merita të mëdha, sepse Hazreti Omeri është i pari që ka filluar atë që quhen në tawil e parë që ka filluar me bën Islam prej sahabëve është Hazreti Omeri. Dhe prej pastaj mendimet dhe interpretimet që ka bërë Hazreti Omeri përmes Abdullah ibn Mesudit, se Abdullah ibn Mesudi tregohet që ka
qenë me Hazreti Omeri, kanë qenë një vije, kanë qenë me metodologjinë që kanë përdorur ata në shpjegimin dhe interpretimin e fesë që kanë bërë, vetëm 100-200 mesele si pajtu mes veti, dhe këto interpretime pastaj që ka bërë Hazreti Omeri, dhe e dim kush është Hazreti Omeri, pastaj këto janë bartur në ato që quhet shkolla e Irakut. Dhe në kuadrat e shkollës së Irakut pastaj është zhvilluar, ka lindur zhvilluar shkolla hanefite. Dhe pa dashur mos zgjeroj shumë, do thotë krejt këto që po i themi neve. Këto janë në funksion të asaj, po do me i rikujtue teleshikuesve tonë edhe gjithë edhe xhallarëve që të jenë të kujdesshëm, pra mos flasim për gjëra të cilat ne nuk jemi thirrur. Edhe një gjë. Askush prej neve nuk do të përgjigjemi në botën tjetër për gjëra të cilat nuk janë kompetencën tonë. Këto janë qofse në botën tjetër Allahu do ta shpërblej Ebu Hanifën edhe aty ku ja ka qelluar, edhe ku se ka qelluar. Megjithatë dije kolosale që ka pasur Imam Ebu Hanifja, e Imam Shafiu, e sa imam tjerë, atëherë edhe unë, edhe ne që jemi, e aq më shumë xhamatin ton, nuk na merr Allahu në pyetje, më na thon, pse ki pasur Ebu Hanifën, pse si mundu ti vetëm me gjithë hakun. Nuk ka, haku është mesin e mëdhëve dhe nuk diskutohet për hakun. Ktu diskutohet vetëm për interpretime të ndryshme, se interpretime i kemi të kornizuara brenda mëdhëve. Edhe pasimi i mëdhëve do thotë që ti je në rrugën e hakut. Këto interpretime xhofni na herë nëse marrim dhe shikojmë vetë sa libra i kanë shkruar, për shembull qoftë Imam Ebu Hanife, Imam Maliku, Imam Ahmed ibn Hanbeli, për hoxhallarë ndoshta nuk kanë arritur të lexojnë këto libra, e leje më të japin interpretime xhamati i thjesht, gjë që na kanë shkaktuar mjaft problem kohën e fundit. Para fendi, do të ndalemi për fund krejt atë pikën që përmendi profi Ajni, tek ato problemet e reja që kanë ndalë tash në kohën e fundit, tek disa që thrasin mos ndjeket as ky mëdhëb, as ai mëdhëb për të ndiqet Kurani dhe Suneti. Përmendi shumë profi Ajni se gjitha mëdhëbet burimet kryesore kanë Kur'an dhe Sunet. Këto në të njëjtën kohë kanë shfaqur edhe shumë pasojë, shumë probleme në mesin e xhamatit, mesin e ummetit, qoftë në Arabi, qoftë në Azi, qoftë në Afrikë, po tek ne në Ballkan. E dim atë kohë në pas luftës, pas vitit 99, sa probleme, sa pasojë kanë pas ata. Cila është ajo fjala përfundimtare që mund të themi për këtë pikë? Është e vërtetë se këto e kanë cilësuar apo kanë kategorizuar në kuadrat asaj la medhhebije. Është një grupacion i vonshëm, shumë i vonshëm, që i ka dhënë të drejtë vetvetes të përjashtoj nga rruga e drejtë, apo siç po thot profeni ehlul haqq, ehlu sunne wal jamaa, ti përjashtoj muslimanët nga rruga e drejtë e ti hudh gjithë në dalalet në humbje, vetëm për faktin që ata janë rreshtu pas një mëdhëbi të caktuar, në këtë rast pas 4 mëdhëbeve. Ky grupacion i ri pretendon që gjithë muslimanët drejt për drejt duhet kapen për Kur'an dhe për Sunet, edhe nuk duhet të ndjekin mëdhëbet. Çfarë kontradikte fillestare ekziston tek ta? Para mendoni, po bën thirrje që muslimanët nuk duhet të ndjekin mëdhëbet e asnjë dietar, por duhet drejt për drejt në Kur'an dhe Sunet. Ndërkohë që këta vet kapen për një dietar të caktuar. Se nuk kanë mundësi që këta të jenë njësit të gjithë problematikave të fesë islame. Llogaritmi që Islami është akide dhe sharia, është doktrinë edhe legjislacion për çështje praktike. Kush është ai dietar i vetëm që mund të mrri të njohë gjitha problematikat e akides dhe sharia? Akida dhe sharia, kjo do të thotë se është veçanti e fesë islame, asnjë fe tjetër në botë nuk e ka. Ku është e aftë doktrina e fesë islame me qeverisë shtetit, domethënë është, apo siç i njohin ato shtetet teokratike, shtetet fetare, është domethënë si sistem islami mund të udhëheq shtetin. Ka qenë për shembull Khulafa i Rashidin pas pejgamberit alayhis salam, xhilafeti, perandoria osmane, që janë udhëheq me shariat. Edhe zgjidhjen e problemeve el muamelat, marrëdhënieve ndërshoqërore, e kanë bërë përmes gjykimit shariatit. Kanë qenë ato kadit këtu, Allah i përmendin popullit kadit, kadil kudat, ato kadit suprem. Sikurse sot që i kemi instansat e gjykatës, është themelorja
është apeli, është supremja, është kushtetuesja, njëkohësisht kanë qenë edhe feja islame ka këto kategori të gjykatave. Pra, nuk mund bëhet që ka thjesht një dietar me do me njoft kretë fenë islame, edhe kretë disiplinat e kretë hollësirat, nuk mundet. Prandaj ky grupacion vetë se duke ftu që muslimanët të kapën drejt për drejt për Kur'an dhe për Sunet, e ka humbë ritmin e Kur'anit dhe Sunetit. Se është pamundur që një qytetar, një besimtar i thjesht ta njeh Kur'anin dhe kundërta, nëse ai nuk e njeh Kur'anin, argumentin e namazit për shembull, nuk e njeh. Mirë po fal namazaj. Dhe tash, çka du t'i themi atij? Jo, ti se ki namazin kabul, se ti vetë si të lexon Kur'an atje që është namazi obligim. Unë më marr çfarë paradoksesh, çfarë logjik anarkiste është kjo. Mirë po, ashtu siç kanë kategorizuar ulemaja, janë 3 lloje të njerëzve në shtresën e muslimanëve. Është mujtehidi, për ata të cilat foli profi Ajni, dietarët eminent të kohës në cilën jetojmë, ata do më thonë i kanë ato predispozitat intelektuale të përgatitjes profesionale për të nxjerrë konkluzione juridike, fetva, janë el muttabi'un janë djekësit, pasusit e medhhebeve ose të dietarëve ose të vendimeve të dietarëve të kohës. Kush janë pasusit? Pasusit mund të jemi na hoxhallarët. Na që kemi dije solide për fenë islame, profesionale, por nuk jemi mujtehida. Pra edhe ne, sado që kemi grada shkencore, nuk mund të japim drejt vetes për t'ia vu pikën e fundit për një problematikë të caktuar. Për çka? Duhet të ndjekim ata që janë akoma më të thellë në një çështje të caktuar. Pra na jemi ndjekës. Ata janë el muqallidun, ata imitusit. Ata janë shtresa më e thjeshtë e xhamatit, ku nuk kanë mundësi të kenë qasje drejt për drejt në njohjen e Kur'anit dhe njohjen e hadithit apo burimet e sheriatit për një çështje të caktuar. Unë po marr për shembull për agjerimin. Po të mos ishim ne si hoxhallar me interpretuar xhamatit argumentin e agjerimit, ata s'kan mundësi. Këta ndjekin. Këta janë imitues apo ndjekës të vetëdijshëm të mësimeve të fesë. Edhe kësaj brumosët feja islame në përgjithësi, por është gabim shumë i madh se bile me drejtë e sjellin ulemaja një shembull. A din çka do të thush njerëzve rrok në drejt për Kur'an dhe për Sunet. Dhe mos ndjeqni asnjë dietar, por kjo do thënë ulemaja është sikur t'i themi popullit të gjithë bënë arkitekta e inxhiniera e kirurga të gjithë bëhonu. Nëse nuk mund të bëhonu, atëherë nuk e keni përmbush vetveten e juaj se nuk e keni realizuar misionin. Nuk ka mundësi. Kjo është kodifikimi i shkencave islame që ka filluar të ndodhë në fillim të shekullit të dytë, edhe është prijatari Imam Ebu Hanife rahmetullahi alayhi, ai bile se është lind vitin 80 dhe ka vdekur në vitin 150 të hijretit. Ai është kodifikimi i shkencave islame, na ka mundsuar. Për shembull, unë jam më shumë i dhënën në shkencën e akaidit. Profeni është i dhënën në shkencën e fikut. Ju jeni dhënën në shkencën e tefsirit. Ai qeti në shkencën. Secili prej nesh jemi kompetent për një fushë caktuar. Po deri në mas caktuar. Po nuk mund të njohim kretë argumentet e sheriatit në të gjitha disiplinat. Kjo është tragjedia më e madhe. Jemi minutat e fundit të emisionit. Prof Ajni, kemi pas dëshirë edhe për ju ta marrim një mesazh të fundit për këtë temë, sepse me vërtet shumë fjalë ka, shumë gjana ndonjëherë dhe shumë pavërteta janë, saqë njëri nuk din kat jamaj, akneja ne, çka të bën. Nuk ka nevojë s'ka nevojë me qenë me pas dilema. Le të vazhdojmë si hoxhallar që flasim, ne hoxhallarët ta trasojmë ato çfarë kanë pasur hoxhallarët më herë. Është një pyetje e thjeshtë logjike, dhe ky është edhe në kuadër të mesazhit që do ta jap. Hoxhallarët më herët e kanë pasur mirë apo jo? Është pyetja.
A kemi qenë në Ehlul Sunna apo jo? Gjithë në unë e di pres se kam lindur, pres jam boj vedish, unë e di që kemi qenë kuadër, edhe në gjitha libra që lexojmë neve kemi lexuar dhe kemi mësuar që kemi qenë Ehlul Sunna wal Jamaa. Ehlul Sunna wal Jamaa është Ehlul Hak, shoqët pyetja. Ata hoxhallar kanë qenë rrugën e duhur. Gjithë hoxhallarët, gjithë dietarët e botës muslimane që janë me dhëve janë në rrugën e duhur. Gjithë xhamati që pasojnë medhhebet, këto medhhebe që kemi neve, po flas jo vetëm te ne, po edhe në botën muslimane, gjithë ata janë rrugën e duhur. Ata nuk janë thirrur më marr me këto gjëra, se nuk është punë e tyre. Ne nuk do t'japim llogari për çështje të cilat nuk jemi, unë thashë në fillim, nuk jemi në përgjegjës për këto gjëra. Këto gjëra i kanë kryer dietarët e umetit. Gjërat që i kanë mbyllur ata nuk kemi nevojë na t'i rishikojmë. Ka gjërat që quhen nevazil, që quhen fik. Gjërat e reja që nuk kanë qenë më herët, për këto mblidhen dietarët e kohës sot. Edhe sot ne kur flasim, Bashkia e Kosovës nuk merr vendime në krye veti. Por i referohet ose muftinisë se Turqisë, ose të Egjiptit, ose shohim se çka thonë në Arabinë Saudite dhe dietarët e kohës tonë, nëse po flasim për një çështje bashkëkohore, atë edhe ne referohemi aty ne. Kurse mënyra kështu që kjo unë më shumë për një farlloj vet ekspozimi. Ka pasur se në fund të emisionit apo jo. Nuk po do me zgjat, ka pas një shim shumë bukur, shumë mirë, ka pas muftiu i Turqisë, Mehmet Kërmezi, ku flet edhe për atë formën e vet ekspozimit. Po un kam padruar se shumë njerëz e kanë po vet ekspozim me gjëra që janë të rrezikshme. Nuk kemi nevojë, ne ky me ka hallë të tjera. Ky me duhet me lexue më shumë. Me këto ndoshta nuk është edhe ndoshta lajmi mirë, po megjithatë po e them sepse ne duhet jemi edhe vetë kritik. Kam lexuar disa burime që janë, si më thon, faqe të sigurta. Kam lexuar se sa lexojnë tjerë, sa lexojnë muslimanët. Britanikët, anglezët lexonin 35 libra mesatarja në vit. Britanikët. Evropianët, asaj që quhet Evropa kontinentale, këto botës perëndimore, lexojnë diku deri në 30 libra. Kurse bota muslimanët mesatarën e kanë jo 2 libra, po 2.5 faqe. Ne këtë hallë kemi, edhe si popull këtu, edhe imeti. Nuk kemi nevojë më marr na Kur'anin e Sunetin, e kanë shpjeguar ata. Ne kemi këto probleme tjera, unë jam për atë që ne të unifikohemi, por unifikimi arrihet duke e ndjekur atë interpretim që kemi institucional. Kemi institucionin, është Bashkia e Islamit, ose Bashkia e Islamit gati të gjithë hoxhallarët, tani kemi atë ata e kanë pasur mirë më herët, nuk kanë pas probleme. Ne do ta kemi mirë nëse rrim bashkuar kështu, nëse nuk vet ekspozohemi të gjëra tjera, edhe ata që vinë pas neve do ta kenë shumë mirë nëse marrin këtë linjë. Unë vetëm këto do të them ky do të ishte apelim. Profajnik, faleminderit, është kohë e limituar, po pothuajse edhe gjysa e natës është. Faleminderit që sonte ishit me neve dhe mendoj që me të vërtetë sa do pak keni dhënë kontributin tuaj në këtë temë, të cilën sa herë kemi munduar me Orhan Efendin bashkëbisedojmë me një mysafir i cili do të na vijë në një emision, por ishte fati sonte të kemi juve. Faleminderit, ishte kënaqësi t'ju ish. Faleminderit. Orhan, faleminderit për ju. Të ndërrojë të shikues, edhe sonte jera fundi i karvanit ton të këtij muaji të bereqetshëm të Ramazanit. Me shpresë se edhe nesër takojmë në emision tjetër. Ju përshëndes. Selam aleikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit për ju. Faleminderit.